إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فلدرن تماض زد الله جل جلاله كريو سن الاسخايا فلدريمت متبلوطا دمت سنكرة سيشمري تون مدرشتيا تيت فلدرون O Zot, ju në ty dhe qofshim falë për të gjithë të mirat dhe begatit që na ke falur me cilat në mbulove ti e dhuruesi i begative. Ti e i cili falë shumë për shumë pak nga ana jonë ose hiq pare. O Zot, ju në ty të lutëm i na falë dhe na mshirë si që na durove pre mirësive të sa jetë, na durove mirësit e jetës tjetër dhe faljen tënde dhe mshirën tënde. Pa të jemi të humbur dhe jemi të mbaruar. O Zot, ju në ty të lutëm i na u dhe Zot, Ty të lutemi o Allah, na fali neve, fali prindit tanë, fali familjarët tanë, afërmit tanë, u dhëzoj dhe gjitha ta për në rrugën e drejtë, në rrugën e Islamit. Amin. Gjëmatin dëruar, e lusë Allahum gjelle gjelalu, të madhin Zot, që neve të nabëj për atyre cilët ditën që do të dalim për para Zotit, shëndrisin fytyra tona në sajtë adhurimit, në sajtë moralit dhe sjelljes dhe në ato vepra cilat i bëjnë për Allahu xhalla xhelaluhu për sadakam, për ndjenjesën për tjetrin. Neve ditën e gjykimit pra në ditë na fali Zoti lumturi të madhe pa fund dhe thotë o robët e mi ju jeni të shpëtuar në këtë ditë madhe la khaufun alejkum wala antum tahzanun nuk ka frikë për juve dhe kur nuk do të trishtoheni se trishtimi juaj ka qenë dynja ditën që juve ju friksuat Allahu xhalla xhelaluhu amin xhamati ndëruar raportin me Zotin ton besimtarët ndahen në disa grupe ka prej tyre të cilët janë mëkatarë dhe shpesh ose në mënyrë sistematike mëkatojnë edhe bëjnë gjuna Bëjnë gjunarë me gjithë se i madhi Zot, i ndalon gjunarë dhe është gjelos kur njëri u shkel të kato i gjëra që i urenë Allahu Gjeleshanon. Pra i madhi Zot e orientoj robin që të bëj vepra të mira dhe të kërkohet nga mëkati sa i është i keq dhe i dëmshëm për të në këtë jetë dhe jetën tjetër. Me gjitha të ka besimtarë që nuk gjenë forcë në zemrët e tyre dhe në shpirtrat e tyre akoma, e lusë Allahu Gjeleshanon ka jami forcë në neve dhe t'i jami forcë në atyre që ti Ka besimtar tjerë cilët bien më radhë më kapë, mundohen që t'jem akoma më mirë pra edhe mundohen që t'forcojnë besimin e tyre, e shofin lidhjen me Allahun Gjeleshanu si gjeja më e mirë, dhe mundohen me sa mundësi kanë me shpirtin e tyre t'a pasurin besimin me veprat mira. Por ka dhe pra tyre me gjithë se mund t'jen shumë pak, të cilët e ka Allahu Gjeleshanu i kanë varë shpresat, e shofin më katin si gjë shumë të madhe dhe mundohen të ruen maksimalisht prej ti, mundohen të largohen prej ti, e ti që sa do i vogël qofë më katin, por se mundet që të tërheqi me vete mërzitje shumë madhe prej Allahu Gjeleshanu, sepse a i hytë të kemri më katë dhe më katët i urenë i madhi Zotë. Këto janë ata cilët jetojnë me Allah,
sënun. Janë ata cilët, ditën e gjykimit, kur të gjithë të tremben dhe të gjithë të trishtohen, të nuk ka frikë për ta dhe nuk ka trishtim për ta, pra i falë Zoti sigurinë të madhe, edhe i falë Zoti lumturinë të madhe dhe kënaqësinë të madhe në sajtë të besimit edhe të rujtjes që kanë bërë nga e keqja për hatër të Allahu xhellahu xhelaluhu. Por, ka edhe një grup që është akoma më i keq, edhe ka edhe një grup i cili është akoma më i dobët se sa ato cilët përmendëm neve në fillimin e hutbes. Janë ata cilët me gjithë se bëjnë mëkate mundohen me dashje ose pa dashje. Peshën e mëkatit ta shtojnë edhe më tepër mbi kurrizin e tyre. Janë ata cilët i mulon Allahu xhaleshanu të mëkatet edhe mëkatet dhe pa të keq fare ata shkojnë edhe mburren, krenohen me mëkatin duke u bërë sprovë besimtarve. Thot profeti alayhi salatu wassalam, duke dashme na tregu neve se për të gjithë ummetin islam ka shpresë, se njerëzit janë gabimtar, përveç një grupi i cili është shumë i urryt tek Allahu xhaleshanu, megjithëse mund të jetë për atyre cilët e falin namazin rregullisht, megjithëse mund të jetë për atyre cilët agjërojnë Ramazanin rregullisht, megjithëse mund të jetë për atyre cilët mundet që edhe paraqiten në paraqitje islame ose duan të jetojnë në jetë islam me masë, por se kanë një problem shumë të madh. Kullu ummeti muafa illa al-mujahirun. Thot profeti alayhi salatu wassalam, i gjithë ummeti im ka shpresë që ta falë Allahu xhaleshanu. Ka shpresë për mëshirën e Allahu xhaleshanu përveç atyre që quhen mujahirun. I kanë thënë, kush janë këto i dërguar i Allahut, se me të vërtetë që i kanë të marrur, që i kanë raskapit, që i kanë falimentuar. Thot janë ata cilët Allahu xhaleshanu i mbulon të metën atyre gjatë natës. Janë vetëm, nuk kanë forcë me mposhtë mëkatin. E Zoti xhaleshanu me gjithë ato e kryen të keqen vetë, e bën pislikun edhe zullumin vetë. Dalin të nesër në qenë sabah, duke u krenuar pra dhe duke u mburr me atë mëkat që kanë bërë, mbas ia mbuloi Allahu xhaleshanu ato e shfaqin pa pikë me turpin. Sikur me dashme i dhonë Allahu xhaleshanu, o Zoti im, neve ty nuk të kemi turp as fshehtësit as haptësit. Neve ty, o Zot, nuk kemi pra frikë as fshehtësit as haptësit. Neve, o Allah, nuk du me din për madhështin të atë, edhe nuk kemi as pak respekt për shikimin të atë, qofë në publik, qofë për jemi neve vetëm, dhe kjo është një met edhe një dobësi shumë e madhe Zotin arrujtë. Profeti alayhi salatu wassalam thotë, ai i cili sprovohet me këto gjëra të pista, me një pëtullje bihadi i në kadhurat, pra i ka qujtë profeti alayhi salatu wassalam veprat e këqija, imoralitetin, drogën, bigjozin, alkoolin, veset e këqija, keq trajtimi, prindin, sjellja e keqe me muslimanën, dhe gjithë ato që janë pra mëkate, vjedhja, mashtrimi, intriga, gjitha, që janë, i ka qëtë profeti alayhi salatu wassalam pisliqe, me një pëtullje bihadi i një padurat. A i që është sprovu me këto pisliqe, me këto gjona të cilat, pra i ka qëtë pisliqe, pse? Sepse ato ta bëjnë pis besimin, nuk mund të robin me qenë besimtar në momentin që vjedh edhe a i tjetë besimtar. Thotë profeti alayhi salatu wassalam, momentin që dikush prej jush është duke bëjë moralitet Zotin e rujtë, nuk mund tjetë besimtar në atë moment, ngrihet besimi, shkëputet nga shpirti dhe nga zemra dhe ngrihet sipër kokës. Imagjino vllajë ime dhe motra ime, sikur në atë moment që robi është duke bërë mëkat, që besimin se kanë zemrën dhe se kanë shpirtin, amori shpirtin Allahu xhaleshanu. E ditë në gjykimin do të ringjallet ashtu, siç është pra pa besimin zemrën, pa besimin shpirt, duke bërë mëkatin atë veprën e frikshme. Kush është sprovuar me një gjë e cila është e ulët, është e pisët, atëherë thotë, le të mbulohet minimumi fare, le ta mbuloj veten me mbulesën e Allahut xhaleshanu. Mos dali edhe të mburret me mëkatin, mos bëhet sprovë për njerëzit. Juve keni parë edhe sot e kësaj dite se çfarë ndikimi të keq që kanë mediat sot. Këto media që neve vëllezër të ndërruar na janë bërë sprovë neve për çdo njeriu të ndershëm, që nëse ka ndonjë vrasje apo ndonjë grabitje apo ndonjë akt të dhunshëm, e ke gjithë televizionet duke e publikuar, sikur me dashmi i thon atij që është maskarada, atij që është kriminal, mos e çaj kokën, se ka shumë që janë si puna jote dhe kjo është rruga me cilën duhet me ecë. Ndërkohë që emisionet dhe programet edukative mungojnë, ndërkohë që veprat e mira, ato njerëz cilët bëjnë pamirësi, ato njerëz cilët e respektojnë prindin, ato që janë shemb
hapje me në shembuj të mirë. Ne dhe feja jonë e madhe na ka mësuar që dëmi I përhapjes të keqes është shumë I madh. Këto njerëz të cilët duan me humbur me mëkatin e tyre, megjithëse është për t'ul kokën, edhe është për t'ar tur, por se duan me humbur me të keqen e me mëkatin e tyre, na ka mësuar Allahu xhaleshanu se këto janë njerëz të rrezikshëm. Mos vallë dëshiron ti vllai im dhe motra ime që e bën këtë vepër, që e keqja të përhapet mos qëndrojë vetëm deri ke ty, por përhapet midis muslimanëve. Mos vallë dëshiron që ftosh edhe të tjerët tek ajo e keqja që po e promovon edhe po I bën reklam, ose le të kam fituar me drogën këtë radhë. Asa u gnaqja se u lidha me dikë në Facebook, apo bona kështu duke shkatruar familjen, apo e vola atë s'ka problem. U munova çiqë e vola, po bleva një makinë të re. Shumë vetë që mund të bëjnë edhe pa e kuptu, por se vetë vetë ju bëjnë vegër e djallën malkum, pra e shejtanit malkum, Zotin Arruin. Në momentin që në kohën e profetit Alehi Salatu e Selam në jere kemi folë dhe kemi marrë edhe një hutbë për rastin e ndodhisë shpifjes, kërë akuzut drejt për zdrejtin e nderin e saj nëna e besimtarve, bashkëshortja me dashur e profetit Alehi Salatu e Selam, a isha, paqa, Zotin qofë me profetin dhe familjen e ti. Ne e dim shumë mirë se hipokritët dhe dyftyrshit të cilët me si e kishin rujt këtë rast, se si fillon duke e përhap lajmin pa u verifiku akoma, edhe pa qëndru pra, nuk ju qar koka fare, edhe nuk I lëvizi fare shpirti, që me e pa, është e vërdet apo se është e vërdet, se ka njërën si puno shpirti edhe I puno zemra përkej, shqyqy që e ka përmi gjo për filonin, ajt ta përhapim direkte. Por se kjo është dënume të ka Allahu Gjeleshanu. Qa thotë Allahu Gjeleshanu? Për e ullarit se din të muhu, kultu, ma je kunu lena, enne të kellë në bihada, subhanë, gjahada, ifkum mubin, si kur ju bëhë besimtar, kur ju erdi në vesh, kjo është pifje, edhe kjo I lajni keq, për familjën e profetit, pra të familjën bekume dhe të derume, e cila shpifje do si kur juve të kishit qeni qik bëqit besimtar, juve të të dëproshin në këtë formë që të thoshit Subhanallah, I lartësum është Allah, ne nuk në takoshim dhe folë me këtë gjona, e në nëngojë mos me idhon rrugë të keqës edhe mos me e përhap të keqën. Qa që dhimi ke, dhla ime dhe motra ime që do me e përhap shëmbullin e keqën? A ka mundësi shëmbullin e mirë t'i promovojnë mi disnesht? A ka mundësi ato të qia t'im qefim, t'im qefim qofë se ka të qia se? Ka njërës që kanë të meta më shumë, disa tjerë më pak gjithë kemi të meta, por se nuk duhet me I promovu të keqen, sepse dhe I cili kanë shpirë me bojit mirë, mundet që ti t'ja fikësh atë dritë mirësie edhe të bëhet pesimiste e mirave, fillon dhe I hapet rruga, ja bo djalli, pra ja bo letë që me bo më kapim. Vlaj në rrëm, po të them që kjo është vepër e dënume tek Allahu xhaleshanuhu. Pse? Sepse neve na ka dhënë Zoti një model, ky nuk është modeli I ri tani, ky është modeli I hershëm e ka zanafillën që në fillimin e krijimit. Iblisi është model shejtanes, iblisi lanetullahi alejhi mallkimi I Allahut qoftë me të. Në momentin që Allahu xhaleshanuhu I tha, je I mallkum, je I mallkum edhe I largum nga mëshira ime. Qa menon juve se tha, më zbavu një kopën edhe e kuptoj që ka pojnë gjo shumë madhe dhe me thonë, o zotë më falësh, o zotë hiqë më kimin të ataj me se jam I shkatrum, jam I marun po vazhdo pa kështu. Qa tha I blisi? Tha, kane febi e rizët I kende, uhu I jenë më me gjmerin, betohem krenarin ta të o I mali zotë, sa mund të të qoj gjithë në humje, a huma e të shkoj gjithë në humje. Për qa jetë duke e boj që e për hapë keqin që ta ka mullua Allahu Gjeleshanu? Me ju bësë prove dhe tjera me I të reqin e vete për gjenë, për ndërimin e Allahu Gjeleshanu, Zotin Arrujtë dhe Zotin Amal, e lusë Allahu Gjeleshanu me që ne dhe të bëjtë.
bëj shembull për mirë, edhe asnjëherë shembull për keq. Na bëj çelësa që hapim dyert në mirësisë dhe çelësa që hapim dyert të keqes, çelësa që mbyllim dyert të keqes. Po, o Zot, të lutemi na fal. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سفيدة تون سي مسلمان ينتر غاية سفيدة تون أنو كان بتم فتياك ذا برسونال بريتت برنشت بم شموته برسكاج دوكي چين سكيمي چين برثاما فيليمي تنفي نكذبان كومو هو فيا بر 20 e ca vjetë më rallë, dijeni se shpërblimi ju i vlezër dhe motra, nuk është si shpërblimi atyre që do t'im vend në brezat më pasë, do t'i gjenjë gjërat gati, do t'i gjenjë gjërat e ngritme, do t'i gjenjë infrastrukturën fetare, pra gati për të gjithë njerëzit dhe t'a gjenjë kollaj pra këtë punë dhe këtë rrugë. Vlezër të nderuam, sa më shumë rriten sprovat edhe sfidat, aq më shumë rritet edhe shpërblimi, tek Allahu xhaleshanu pra ta njerëz cilët me shpirt dhe me sinqeritet luftojnë që fjala e Allahut e vërteta dhe e drejta të jetë më e larta edhe të jetë më e pastra. Ata cilët mundohen që të jetojnë me Allahun edhe të jetojnë për Allahun, ata cilët këtë emër që i kanë marrë vetes si musliman, mundohen që me nderu pra edhe me qenë shembull i mirë, sepse e dinë që nuk respektojnë vetëm veten, prindit e tyre, familjet e tyre, por respektojnë edhe fenë e madhe dhe respektojnë edhe Allahun xhelel xhelaluhu. Prandaj neve profeti alayhi salatu wasalam na thotë vërtet na thotë ila huda kana lahu ka ajri ka ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujuri shay'a. Ai cili fton për një vepër të mirë, fton për një vepër të mirë, qof me fjalë, qof me vepra, qof pra me një formë ose me një tjetër, pra nga të gjithë format e ndryshme që mund t'i ketë lecu Allahu xhaleshanu, kush fton për një vepër të mirë bëhet ftues i mirë, bëhet propagandues për një gjë është e mirë, edhe është dobishme për njerëzit, për komunitetin, për besimtarët, për familjen, për fisin, për gjithë. Ai i cili pra e ndjek edhe e pason këtë person bëhet çka si ta pasojnë të tjerë në vepër të mirë, atëherë do të marrë edhe ky shpërblimet e të gjithë atyre që ecin me të mirë, për cilën ky apo është kaq që më e përhap, duke mos i marr as pak nga shpërblimet atyre. Ato kanë shpërblimin e vet, edhe ky ka shpërblimin e vet. Ndërsa ai i cili bëhet shkak që të përhapin një të keqe, do të ketë edhe mëkatin e atyre cilët bëhet shkak që prej këtij personi të bëhen pjesë të keqes, duke mos i mangësuar as pak nga mëkati atyre. Ato kanë të vetin, ky ka të vetin Zoti i dalluj. Allahu xhelle xhelalu thotë në Kur'anin famlart edhe më qartë akoma: "Wa la yahmiluna uzarahum wa uzaran ma'a uzarihim." Ato ditën e gjykimit, ditën që do të dalin përpara Allahu xhelle xhelalu, do të kenë mbi shpinat e tyre peshën e mëkateve që kanë punuar, por edhe peshën e mëkateve të njerëzve, të cilët janë bërë shkak që t'i çojnë mëkat pra. I kanë çuar mëkat me dashje ose me padashje janë bërë shembull i keq vllajë nderu. Prandaj sa bukur thot Imam Ghazaliu, ka prej njerëzve thot të cilët me vdekjen e tyre ndërpritet e keq atyre dhe mëkati i tyre. Dhe mira vazhdon sepse kanë lënë vepër të mirë, dikujt i kanë mësuar namazin, dikujt i kanë bërë bamirësi, pra kanë bërë i burim shumë i kupin. Për Islam kanë bërë kaset, kanë bërë material të mirë dhe dobishëm, kanë bërë diçka që është sadaka rrjedhëse, kanë bërë vepër për cilën i kanë mësuar njerëzit dhe njerëzit mbas vdekjes i veprojnë me të. Kti vazhdo të vije mirë akoma, i shkru lapsi, nuk i ka pushu lapsi me vdekjen e tij. E ka prej njerëz dhe Zotin në rrujnë të thotë që e mira e ti ndërpritet momentin që vdes o Zot në falë. Por se keqja vazhdo që t'i shkojë atje më varë ku është, i shkruhet e keqja, i shkruhet, i shkruhet, i shkruhet. I më gjithë dita gjukimi do të avin njerëz dhe t'i para Allahu Xhaleshanu, mos në që ti kur të shohë është do ke, o Zotim, ku janë gjithë të sevapet më dhaja për mu, nuk i kam vepru. Këto janë shpërbimet që ke marrë nësare të mirës që ke përhap, se shumë njerës janë bërë shkak për ideje që të udhëzohen dhe të marrin veprën e mirë dhe të bëjnë këtë veprë të mishme. O Zotim, ku i gjeta gjithë të mëkate që si kam vepru, nuk i ke vepru, po je bërë shembull i keqet
gjithë ato që ke qunë në humbje. Ani thot Imam Ghazali, Zoti na ruaj, thot që të jemi njerëz prej tyre. Amin, amin, amin. Vlezër të nderuar, mos u bëj shkak që tjetrit i hyjë rrugës të keqe. Mos u bëj shkak me e bës provë tjetrit që tjetrit lej namaz. Mos u bëj shkak që tjetrit prishi familjen ose të cërojnë drejtën e familjes. Mos u bëj shkak që tjetrit filloj edhe t'i hynë hak njerëzë. Mos u bëj shkak që tjetrit cilët keq me prindin. Si do bëjmë shkak, kush është ai që thotë rrife prindin ose godite ose kthej fjalën. Absolutisht ti nuk i ke thonë. Por në momentin që ke qenë me shokun tatë i ke falë shumë keq prindin tatë. Edhe je bëjmë shembull i keq që ju ke bëjmë provë tjetrit. Je dhonë vend se me i dhonë shembull si duhet me mos jam besimtarin me prindin. Je dhonë shembullin e keq ati. E je bëjmë shkak i bëjmë ftues në të keqen. Mos u bëj shkak që njeriu cilët keq me besimtarët, mos i flasi besimtarëve, mos rrimë besimtarët, mos i busqeshi besimtarëve, sepse do ngarkohesh edhe ti me mëkatet e tyre për të gjitha tyre që veprojnë këtë siç e thonë marrin pjesën e vetë mëkatit. O Zot, ju të lutemi na fal edhe na mëshiro. Amin. Elus Allahum Jelle Jelaluhu, që neve na udhëzoj gjithmonë më shumë për tek më mira. O Zot, ju të lutemi o Allah. Na bëj neve pjesë të mirës dhe kurse si pjesë të keqes. O Zot, as me dashje dhe as pa dashje mos bëhemi ftus në të keqen, por të bëhemi shëmbulltyrë e mirë e fest madhe. O Zot, mbasi na udhëzove në rrugën e drejtë, të lutemi, mos na i ngurtëso zemrat, edhe mos na i bloko zemrat nga errësira dhe nga erëzeza e mëkatit. O Zot, ju ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, ti je më i madhi mëshirues. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salata zotë ju nderohet dhe zotë ju shpërblet amin.